Institucionet ndërkombëtare vazhdimisht kanë kritikuar ato vendore për nivel të lartë të korrupsionit dhe mos raportim të tij. Për Euleksin janë duke u zhvilluar hetime nga task force e cila funksionon në kuadër të zyrës së kryeprokurorit të shtetit e themeluar vitin e kaluar. Këto hetime po zhvillohen për korrupsion dhe keqpërdorim, por deri tash nuk ka pasur asnjë raport se deri ku kanë mbritur ato. E Krem Lutfiu, zëdhënës në Këshillin Prokurorial të Kosovës, ka thënë se lidhur me këtë çështje nuk mund të jap asnjë të dhënë, pasi janë në fazën e hetimeve. Ai po ashtu nuk ka dhënë asafat se kur do të shihen rezultatet e para të punës së task forces. As në Euleks nuk komentojnë se deri ku kanë arritur hetimet për këtë çështje. Dragana Nikolic Solomon, zëdhënës shefe e zyrës për informim dhe shtyp në Euleks, ka thënë për Tribuna Channel përmes postës elektronike se hetimet penale janë duke vazhduar edhe më tutje dhe misioni nuk mund të komentojë lidhur me hetimet që janë duke u zhvilluar. Euleks mbetet plotësisht i përkushtuar në luftën e korrupsionit dhe në shqyrtimin e plot të këtyre pretendimeve. Bëj është pajtuar që pjesërisht të hiqet imuniteti i një personi në mënyrë që të mundësohet përparimi hetimeve në këtë rast. Kjo është dëshmie e seriozitetit me të cilin është duke u trajtuar kjo çështje. Pretendimet janë hetuar në të kaluarën dhe plotësisht po hetohen edhe tani, ka thënë Nikolic Solomon. Por në një prononcim për televizionin, Aleksandër Lumezi, kryeprokurori i shtetit, ka thënë se procedurat e hetimeve për këtë rast janë të gjata. Ai më tej ka shtuar se task force-a ka afat që brenda 2 vitesh të mbledhë të gjitha faktet, por ka mundësi që ato të zgjaten edhe për 6 muaj, për të siguruar prova të mjaftueshme. Na duhet një kohë mjaftueshme për të ndërmarrë të gjitha këto veprime hetimore, për të ardhur në përfundim se ato të ngrisin kallëzin penal kundër atyre personave që janë supozuar se janë përfshirë në kryerjen e këtyre veprave penale, apo pas ndërmarrjes së veprimeve hetimore do të nxjerrim argumentim për pushimin e hetimeve. Frederika Mogherini, përfaqësuese e lartë e Bashkimit Evropian, kishte porositur një hetim të pavarur nga Jean-Paul Jacquet lidhur me këto dyshime. Ky hetim vjen pas deklarimeve të prokurorës Maria Bamje se ishte larguar nga puna pasi kishte raportuar për korrupsion brenda stafit të Euleksit. Subjekti këtyre hetimeve janë zyrtarë të Euleksit në krye me shkryetaren e Asamblesë së Gjyqtarëve të Euleksit, Francesco Florin.